Ești ka shpërthuj puna, bac. Ja ka njës bereshjetin të neon. Shrik më bac, shpër i dije kompos. Zyra punësimit një janori. Sot në vjen një janori, bac. Ka mu mush, Gjermania, kreç shqiptar doj. Lug, lug, në të neon ka me shku, bac. Po më duket, kanë me në orë culli për çdo ditë në përbau shtela, me në gjithë punëtur në zezën. Të në orë culli për ditë si me konë, koj shria të në orë të gjithë, më falni, a moskini, borë djathit. Culli tjetër të mëjnë, të në orë milicia, më falni, a moskini, pak e thormë të kusit, se më qëjnë e una. Lujë dhe bosë, shriko tigri, e kom ditë si herdo kur, kom e mordë, dita, shime ka dy telefonës që në kanolin ish, të thirë për punë, më pëndësun Gjermani, bëc, hehe. Kjeta posha, hajnë, shime sashas, një olin ish, hehe. E birë, birë, shishe, hehe. E hehe. Po mëre këtu jina, zyra, hehe, ta posha, hajnë, ljuja tigër, hepu klanë. Shë. Nuk t'lojnë telefonjota, t'u e tigër, me ka t'u telefona t'u përgjish. T'lojnë pak. T'lojnë pak, se jinat në zonën. Edhe pak, edhe pak. Shikuj e ka për një me. Alo, përshëndetje? Mirë më nxjesi. Shysh? Mirë më nxjesi. Mirë më nxjesi? Po. Më falni, a jeni ka thirë një prej Kosove? Po, prej Kosove. E, ju atje në Kosova, a keni sa hatin dy mas dite që shë kena në Gjermani? Po, po, s'po qëtar sa o që nga pijgjumi se... Të lujtë po gjithët në atën. Që ta shoqove për i gjumit, shka e konë të bo? Të lujtë po gjithë. Të lujtë bëgjës gjithë? Po gjithë, po gjithë. E, bëgjës gjithë, li e marra bëgjësin marrë kuku për tërpë tonin. Li e marrë bëgjësin marrë të thafë shënë kratë, se nuk ta sheharin as familja, as shpia, as pëjshia, as qërshia, as kërkush, e të thafë shënë kratë. Sa vjetë i kizët ni? 25 që këmbu. 25 vjetë edhe të lujt bëgjëzhi. O e mjeri ti për tërëp tonin. O e mozo mo kesh baba si të pas ka ty. Që shë po të emnin? Lindi. Lindi? Pa, a e ti shka e në gëzu kur je letë ti. E ta kanë gjitë emnin Lindi. Baba në una e ti të lujt bëgjëzhi të njotën. Shka e konë të lujt? Po gjimë e po gjitë ju vrë me kalosha. Shush, edhe, po dhe kur ljun bëgjëzia të vrash me gjithë konin, o kuku për tërpë tonin, e të thapë shinkrat, e përshka luj, përshka më thire ti me mështi, me lujt edhe mu në bëgjëzia është kam thire. Ju thire më interesun për punë, nërë me punion tash ma se për eken vizat. A, për punin interesun, që ashtë do basë këtheon rrugë të zotit. Theon rrugë zotit kur nuk është vonë me elon bëgjës gjinë e mu këtojnë rrugë zotit. Qështë e po të emnin edhe i herë, Lindi, a? Lindi, po, prej Kosove. Lindi prej Kosove. Prej Kosove. Prej Kosove. Bravo. Do me thonë ju keni thirë të zyra tigrit për të punësuar mas një janorit, a po? Po, qashtu? Lindi, ti për posë që je bëgjës gjinë, shka dil me funu ti, Lindi? Ndi me punu bau shtel. Bau shtel? Po. O, bravo të kuft. E, shka dini me punu jo në bau shtel? E, shka të levu e troken bau. Shka? Troken bau. Troken bau, a, troken bau. Troken bau. E, a dini shka është troken bau? Troken bau, se di. E që shë se dini dhe dini me punu? A o dishka me qitë fasad të dritarët? Me qitë fasad të dritarët, Trokenbau? Po.
Și aty dika është, și aty ngat diku, ngat je, po kjo me kulma ka pun, ma shumë, me kulma. He? Di, va ta mi bu. Bravo, atin. E sa, kur këtë dëni me ardha, shush planifikonja? Mas një janorit, ne e gen vizat kësmet. Mas një janorit, a, po. E sa e dëni rogën ti lindi? Një rogë mesatare. Një rogë mesatare, veç sa me pas me lujt bëgjëzi, a? A lujnë ma bëgjëzi? Jo, po gji. Thof shringo, a di shka ti shosh nuk je për Gjermani, den lujt që ti e bëgjëzi, a shka i ka lujnë, shosh i jam, shonë, dy saatit, në unës, hajde, ditën e mirë, hajde, shau, mos thërmon këtë një umër, në dy saatit ditë, qës, shau. He, këta bënë budolë Gjermonin. Shuhet ja bën Gjermonin dy saatit dit gutë mërgën. E këshyrë Gjermoni si me konë budol. Thët, vasisten ljostash. I thët, a jëmë une budol, a është kë? Budol ashtë, ka është kë? Hajt, hec. Pëllun të bishës gjitë të njotën, në dy saatit dit. Thërë në telefon, ja pëllipi pun të anku, ja është për kështë, ja për kështë, ja për kështë, ja për ditë të rëkenë ba. Hamomin din, shys, shau. Je nësja pas në nëmën, po ta shtypi edhe herë për sigurin. He, e ta po shahajnë. U, kërkesa për të sa vita u punë sëtë. Nja, he, sa njëri të thirë. Dë, tre, shiko, shik ma listën bas, pljot me njerës daj këtu. Pljot me njerës. Ha. Shërë numri tjetër. He, shiko sa. Ka eksplodu puna për një anër. Ta po, shahoj. Dhe që dhe një agjensi turistike më duhet. Me shumë me baloni, mi këthy. Të alo edhe pak me prit. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. A mos i keni rënë numrit gabim, më falni? Falni ju pikë të çonit. Por aftë shtëpisë vetë tigrit të çonit jam. Urdhnoni, si ju quajnë juve zojnë? jo, po, une që jeni ju zonjë, ajo dhjet se une budalë nuk jam, une më zonin e moshtlit me të femnes e daloj, ju ljudna, po, unë po e kuptoj që ju jeni zonjë, po, si e keni emrin ju zonjë? Po, zonjë e kam emrin. zonjë, që keni shumë që sharake, zonjë. Ju lutem me nërë kafsh. Do këtë në shenë në faka, po këtë. Alo, apo më dëgjoni? Alo, zonjë, si e kishit emrin edhe një herë, zonjë? Po, zonjë, dhe e kam emrin. O, zonjë, këto zonjë e kam emrin. Aha, ju e kini emrin, zonjë. A, zoj, ljuja, zënja, zoj, bravo, ju kofta. Alo? Alo? E, se tash mos ti ke rjetin, a i ka? Ja, kësajte jam. Ani, e pas keni një zë, shumë sy se pas keni, në që se më lejoni që t'ju komplimentoj. E pas keni një emën shumë, e pas keni një zë shumë, shumë të embel e pas keni. Qka është a jam? A hat? O hat, që është nuk hat. A tërzojnë, apo më tregoni ju mu ju lutem, për qëfar keni thirë, apo mos keni nga tru, në umrin keni dash dikon tjetër me thirë. Për shka keni thirë? Pa ti, këti t'kam thirë. Mu më ki thirë? A je, sa i mu më ki thirë, a? Tiken e dhe qonit. Më falni,
E kohet jeni zonja Zoj? E lopet. E lopet. Ha ha, ta poshoren. Ura, kjo... Bukeljar, kjo të qëtë qajtë, lullot qajtë toni. E lopit kofsh me jetë, se na dugazhini kena respekt për lokin, kena për gollokun, kena për drenicen, kena për kapërshticen, kena respekt për kamenicen, na kena respekt se ne të dugazhinit jemi pak gjentil, zënja Zoj. Edhe ju jeni të lumtur me mu? Normal si jeni të lumtur. Se u emocionova pak, se nuk na ndodh shpesh me... Ja, bre, edhe ti e ka ndoj është mirë, a? Qishka ke, qishka the? Shka the, shka the? Apo min? Po, ka të një, po shka the, shka ke që kjo me peti shka? Ty, ta është ty! Aha, po, aha, pë, se më do këtë dy shi si pë, Po, normal, kur zonë nuk jam kështu prej zonit, shka jam kështu i haparesh, disi shi, zoja Zoj! A mundemi redaksia jonë? Redaksia jonë, do më thonë, une me këta sekretarë të mi, me majtë numërin e juve edhe mjë njoftu ndërku kur të kina dishka të re për juve. Ane, po që ta këmë thirë? Tho e dush të rem? Për që ta ke thirë? Do më thonë, mu me thirë të na herët kështu, a? A, e më falni se ndashta s'është për kështu burra keni? Je ty dhe nga kem fatit jam po si me paskem do më kritan matës atë pive me di au po ju zënja Zoj ju kokini me fat sa po fitua televingo e zënja Zoj a? Jo, valoj, nas deshoni biles jena hajgare zihish, na për një me e kjena. O, për të ju se e kjena me në tigë, për t'i koke dhe tigë me fyrë me ty. Ja, bre, ha, ha, shush jam na. Zoj, se filova dhe u emocionuva pak, e ne do ju telefonuj. Ne do ju telefonuj, më dërko, numër e ju e këtu, plus 38-34-64, nëjse, do e shkruaj këtu, Zoja Zoj, e do telefonojmë, se kjo është numëri pune, se e të shkruaj edhe prej ati telefoni tjetër, se kur nuk jam unë e këtu në zyre, përgjish në anajna, a bëllë që është to? Ani më thëmë haromet? Ja, shfat haromet, shfat haromet, Zoja Zoj, ti je e pa harushme. Falim ndit. Falim nërës edhe ty, mirë pofshim dhe zhjomi për të mira. A? Shumë i mirë të këkse. Edhe jo, koke, shumë e mirë. Edhe pëse s'po të shopo, po mëj me imaginu. Prej me e krejtë thujnë, a? Oh, mashallah të koti, a? Prej me unën buklarë. Hajde, mirë po, përëm shau. Hajde, për të mirë i shala. Hajde, në gëzë i me i shala. Ata po shaorin. Nuk kanë thonë Buddy Hovën, tigër. Lef shikes e me na fokë që shtu. Kja marë kja shes një umërin këtë majnë abot. Kja shes. Sa pat. 2, 4, 1, 2, 4, 6, 1, 3. Ata po shaorin. Jetër. Për sot për i ne olim telefonë atash. Për sot i gjetëm pëndu. 40 vjeta mu ka bo krojt. Hehe. Ata posha, luja, zyre a tigrit, besa nuk i shkon kesh ka daldali edhe një përmësit nime e bo, ata posha, ojnë, po klen, po dal pak po shpina nëllë, se
mu ka bloku truni prej informacionit, Boklen. Rritir rune që tu mës nga prej kush që t'blak, se që tu e buka, Boklen. Që tu e buka, ata posha, oj, Luja Tiger, hezyre punës për punësimit në Gjermani prej një janoret. Da posha, oj. Rent-a-car Mara vjen me oferta fantastike për veturat më të mira dhe modelet më të reja. Zbuloni ato dhe rezervoni online në rentmara.com. Me Rent-a-car Mara ju mund të merrni veturën në aeroportin e Shkupit dhe ta dërzoni atë në aeroportin e Prishtinës ose në lokacione tjera të Rent-a-car Mara dhe anasjelldhas. Rent-a-car Mara, më lirë se me veturën tuaj. Oh!
posha, hoj, da posha. Sir më bëc, mishture, posha, halal fut. Franz Vakashtrose, 21, Stuttgart. Stuttgart, vos, qysht kish, qe, vos. Ata posha, sirë, vos. Sirë, halal fut. Da posha, hoj. Orari punës, e marte e shtune, 9 sabahit deri në ora 20 darkës. E shkonë sot bëc. Sot është e dilë, o, po dollë të thofë shinkrat, i shu i orë pilori hanë. O, të thofë shinkrat, o, po dollë, po dilën ti dushme, di që s'punjojnë ta, o, po dollë, s'punjën as bau shtela, s'punjën as mishturja. E thof, shengrat, qështu kur je po dollë, boc. Po shka di une, mëra, po. Une e kom kryt fasade, e kom kryt, e kom kryt garden bell. Ku e kom kryt une me këshyrë ararin. Jem shu e marë dilën e më thof, shengrat. Ho! Shik ma mishin. Shik ma mishin ku e kanë shti, boc. O qëri shepapat, qëri pleskavicët. Shëshmin. Shëshë e pas kanë bo. Mi shti paret me nëzër. Isha Allah se kam mashtërën në i kushë bac. Shëshë. Rë paret i murë bac. Shëre, numri një më lejtë. Shebapat. Ho, ho, shirma. O, qitë ma shebapin, qitë ma shebapin. Ho, o, pasha, zotër ro, shebapin. Shirma, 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 shirma. Ho, ho, ho. Ho. Shishi. O, shirma. O, shirma mdull shebapin automat. O, shirma mdull. U abdull që bapi në automat. E luja tigër, e luja shqiptarë të Gjermanis, në pruni i molli zët, e në pruni mishtore, posha halal futbots, me nashit mishin prej automatit. Ha ha, qërë rëftë edhe kusurë më këthej. Shrejko mi ka këthuj krejt reja. Që bapa, hajte të provojnë a pleskavicin. Ha ha, qësh. Kujlash mëra paret, më thaf shinkrat. E, bëdall, po i hu paret në zhe, si ki punju të në ditën. E, bëdall. Ha. Pleskavice. O, s'ka lidhe si e dila, qëfar ditë është, bos. Nuk t'le pasha pa hongër mish. Pleskavica një mërë të rëmajet. Ha. Hadi, hadi. Shërma. Shërma vilushkirin, ku e paska në këtu. Ata pasha. Ata posha. Hajde te posh. Ota. Ota posha. O shirma pleskavicat në automat. Shitma kusurin qashtu. Faleminderit mua të shumë. Rëp si kur me kon shiture. Ata posha. Po e kanë mishin e thon. Ha. Që së gjuk i djekst. Së gjuk i djekst. Eta posha. Kuj ka për klejnë e gjelë të qëtu. Ha, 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 ta posha. Shire, bëtë. Shire, që shpagun. Në Gjermania, dhe së parë, man. Rëbollinë i paskën. Ha. 4. 6. Ta posha, hajnë. Hadë së gjukë. 41. Ha, ha. S'pëm dalin paret. Për t'ja shti edhe e dhe që shtu. Ha. E s'marë. Shë. O, kam i këthen. Për t'a provoj. Shka me morë me mishë thot. 43.
Edhe dy herë po të kam jashtishe edhe dy herë shet. Baca edhe dy herë mu. Ha! Shet! Ha! Ha ha! Ta bozojt! Hajde, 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 hajde. Ha ha! Hes të ashtë e pusht. Ha ha ha! Ta bozojt! Shik ma prëshutin, bac. E ta posha, hojnë ta posha. E ta... Pas më mërë popo. Prejtë mërë ta provoj me kartë, një herë abon. Apo një herë me kartë. E shë ta hek ishë telefon pësh. Ta provoj kartën, bac. Shë bac, bën edhe me kartel këtu. Ha ha, ta posha, hojnë. Tja shes kartelin. Ha ha! A ta po shahojnë, që kartelin 40 nishi. Ha, kartën edhe, biti kartë e fohaltën edhe i herë. Aha. 8-5. 8-5. 6-8. Se e shkruj që të ndurën e se harroj. Fartushim, okej. Aha. O, ta po, ha, ha, shiko posa dhe me kartel të posha. Ta një shatje, hajde, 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 sëgjuk, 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 ha, ha, ata posha, hojnë të posha. Shërë, bac, ata një shatë miren, ndash, ndash bar, ndash me kartel, bac. Se më ka thonë pashteta, merna edhe do mishtë në gjumë. Do më thonë, mishtë pikit pasht. Ata posha, hoj. Kja shti të poshë, tu. Mishtë pasht, bos, pa ishna. Ah. Ata posha, hoj. 32. Ho, mish pasht. Hajde, hajde. Ha ha, shik ma vilushkesh, kjo vilushkesh. Nuk ka pështu sa të bërë. Tu shuën, tu ma promi. Hajde, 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 ata posht ahoj. Shiko bërë, mishin tull. Mishin tull bërë. E pas kanë shti komplet ljupën mrama këtë doj. Eta posht ahoj. Eta një pëshat mirë. E në pruni zoti bërë. Mitis Gjermanijës. Me porosit në automatat tun e me dol këtu kosovarishe produkt made in Kosova. Ska derta është e dila, është e honja e morte 24% automati. Ta posha hori, ku tjetër, pa tjetër, posha halal fut, mish, shepapa, pleskavica, mish thot, prosciut. Në ka pru zoti gjenet në Gjermani o poç, të posha halal fut, Franz Wacker Strasse, 21, Stuttgart.